Rritet niveli i papunësisë në vend. Të dhënat e fundit i Institutit të Statistikave tregojnë se në tremujorin e tretë të vitit që lan pas, niveli i papunësisë arriti në 16.9%, ndërsa shkalla e papunësisë afatgjatë, që nënkupton njerëzit që kanë vite pa punë, vlerësohet në 12%. Kundrejt tremujorit të mëparshëm, niveli i papunësisë është rritur me 1.1%. Instat konstaton se në të gjithë vendin janë rreth 190.000 persona të papunë, por në realitet ky numër pritet të jetë edhe më i madh, pasi jo të gjithë të papunët regjistrohen në zyrat e punësimit, aty prej nga ku merren edhe të dhënat zyrtare. Shkalla e papunësisë vlerësohet të jetë më e lartë te meshkujt sesa te femrat, përkatësisht 19.3% dhe 13.7%. Ndërkaq, problematike situata paraqitet te të rinjt. Për moshat nga 15 deri në 29 vjeç, shkalla e papunësisë vlerësohet në 26.9%, ndërsa për popullsinë nga 30 në 64 vjeç është 14%. Instituti i Statistikave konstaton se shumica e papunëve ose mbi 88% e tyre ju drejtohen të afërmve apo miqve dhe shokve për të gjetur një vend pune. Kjo metodë kërkimit për punë është e kombinuar edhe me aplikimin direkt tek një punëdhënës, si dhe me gjetjen e vendeve të lira të punës nëpërmjet lajmërimeve në gazeta.